përshëndetje të dashur miq të emisionit Privé. Po takohemi sërish bashk edhe këtë shtunë, si çdo javë tjetër, por jo nga njëti vend. Klan Kosova zakonisht në fund të muajit korrek zbarkon në Bregdetin Jugor të Shqipërisë për të realizuar edicionet verore apo edhe për të përfunduar sezona mjaft të suksesshme të emisioneve të cilat transmetohen në televizionin tonë. Mbrëmjen e sonte në Privé nisim me një këngëtare shumë të veçantë. Ka kohë që nuk është paraqitur në intervista televizive. E kush tjetër mund të jetë përveç Tunës? Tuna vjen sonte në Privé për të na shfalosur shumë detaje nga jeta e saj personale, gjithashtu edhe për projektet muzikore. Si po ndihet ajo tani që është single? E kuptojmë bashkë nga materiali përgatitur nga kolegun Florian Halili. Fillimisht falenderoj për observimin e mirë që e bërë, pas 4-5 viteve kaq intenzive mora lirin që të kushtohem pak vetes edhe të pushoj, edhe pse angazhimet dhe projektet rrjedhin vazhdimësi. Si një person publik i cili me vite konsumohet, vjen koha kur thjesht të duhet një karikim për të reflektuar për atë që ke bërë dhe për të vendosur për qëllimet e reja, apo thjesht për të kushtuar vetes dhe rrethit. Pas presionit të madh të këngëve dhe të sukseseve, cilat isha pjesëmarrëse, djeva një përgjegjësi të madhe dhe kjo shpeshherë tin të harxhoj një energji të jashtëzakonshme. Që vetëm njerëzit që kanë shijuar mund ta kuptojnë këtë. Për momentin mendoj që është krijuar një kaos në stratën tonë dhe secili sikur mundohet të lufton në çdo mënyrë të kafshojë nga molla. Man, I can understand how it might be kinda hard to love a girl like me. I don't blame you much for wanting to be free. I just wanted you to know. Me karakterin e saj të veçantë na ka shoqëruar në skenë, kur emri i saj përmendet, gjithë jemi gati të lexojmë ndonjë lajm bombastik, kokfort dhe pandarshme për të realizuar qëllimet e veta. Kush e njeh nga afër e di që pjesë e përjetimeve të saj asnjëherë nuk ka qenë dorëzime. Tuna ishte dhe do të mbetet njëra ndër të paktat këngëtare që nuk e rrezon asnjë ndodhi në jetën e saj. Mendoj që gjithë ajo strategji e imi ndër vite përfundimisht po merr një formë. Dihet se këngëtarët të cilët janë ndër vite në skenë konsumohen edhe natyrisht nëse nuk ke një strategji të menaxhimit vetvetes, shpeshherë gjërat mund devijojnë. Devijojnë gjithsesi ndicodit me rrjetet sociale, me mediat, me portalet. Megjithatë, më e rëndësishmja është që këngëtarit të mbaj fuqishëm këmbë mbi tokë dhe të përballoj të gjitha sfidat të cilat janë para ti. Nuk ekziston një sferë punës ku nuk ka konflikt apo mospajtime. Miqësitë shëndosha çdo herë gjejnë formën e duhur për të vazhduar bashkëpunimin. Veganen e kam dos dhe çdo gjë erdhe natyrshme. Projekti i radhës për të është ai me reperin Vic Papa. Forcat e dyshës do të bashkohen sërish. Dikur e sollën hitin e bojnë zet. E pas një kohë raportet e tyre u nxehën e tani sërish meq e bashkëpunëtor. Nuk do të thoj asnjëherë që raportet mes me dhe veganit kanë qenë të nxehta, sepse publiku i cili ka ndjekur karrierën time e din që me veganin bashkëpunoj ashtu si tekst shkruhet, si kompozitori i njërës prej këngëve të mia të preferume dhe besoj publikut i asaj. Kështu që thjesht kur ekziston një relacion shumë i shëndosh, kolegial, mendoj që gjërat vinë natyrshëm, ashtu si që lindin projektet e radhës të cilët shumë shpejt publiku do të ketë mundësi me i shiju. Po të lexosh çdo ditë lajmet në shkrimet rozësh, po thuaj se pa mundur të mos gjesh diçka për Tunën. Lajme të mira, të këqija, thumbuese e përkrase. Këto lajme bëhen nga se ka interesim për të. E këngëtares imbet, si mbet hatri, nuk është që ka shumë rol të rëndësishëm kur gazetarët kanë përpara lajmin. Ajo që ndodh viteve të fundit, më sakt
lart me abuzimin e rrjeteve sociale është një ndër arsyet që e thash më lart se krijohet një kaos. Çdo 10 minuta ndoshta mund shkruhen lajme të ndryshme në favor të klaneve apo interesit personal nga ana e personave të cilët kanë një njohje të cekt në gazetari. Normal, respekt për përjashtimet. Mendoj që është humbur domethënia e një lajmit. Të nisur nga nevoja për gjak dhe senzacion, edhe klikime, është humbur etika dhe standardet. Mendoj se akoma improvizohet e ne. Gjithsesi ndër vite është kriju një antivirus tek unë, mekanizëm me cilën shumë gjëra nuk arrin të prekin tek unë. Gjithmonë ekziston dikush i cili don me të informu edhe i cili është ndoshta më entuziast për lajmin lidhje me mu se sa unë vetë. Hyn nga veshi më e dalin nga idea ti. Dija që këngëtarja është shumë e dhënë pas familjes së saj. Dhe tani, ajo vazhdon të shkojnë pushime me nënën e kjo fal dashurisë së madhe që kanë njëra për tjetrën. Por kur kjo familje, kaq e dashur, lexon ato lloj-lloj lajme që bëhen për të, si reagojnë, çortojnë, mërziten, këshillojnë, përkrahin apo admirojnë? Familja është mirë, gjithmonë ka qenë mirë, raportet kanë qenë gjithmonë mirë. Andin nga ju, si është familja, shtëpia? Është vërtet që familja për mu, do shtash përgjithsi kjo të nega forët si shej horoskopit, po familja është diçka shumë shenjtë, diçka që ka vendin e vetë dhe si që themo herët, nuk lejoj që të preket veçanarisht kur është një karierë tillë me shumë konsekuenca mrapa. Tuna dhe Kozmën ishin çifti dikushëm që kishin një dashuri të madhe nga masa. U tha që u ndan, u bashkuan, e prap u ndan, por asnjëherë nuk doli një deklaratë nga dyshja. Vet fakti që në një vend nuk ka tym, nuk ka zjarr. Unë kam gjithmonë rolin e gentlemanit dhe do të them se jam e lumtur dhe e përkushtuar vetes dhe punës time. Unë vazhdoj të jem e lumtur duke reflektuar mbi veten, duke reflektuar mbi gjërat të cilat tash po shijoj si një femër super e lirë, si një femër me shumë projekte dhe me plane për të ardhmen. That's it, man. Që shëndronë sot raporti me Steja dhe Kazma? Mos të krijoj dram nga gjithë kjo, dhe të mundohem me qenë këtë rast unë që të lumeni. Duke mos kriju dram bi këtë, sepse në fund të ditës publiku ka nevoj me dëgju, me pa edhe me shiju gjëve të mgjana në bukra nga artistit. Single apo jo, për të dhe këngëtarin tjetër të skenës tonë dolën thashë theme se diçka me styre mund të ketë, por që pëmbahet si një top sekret. Seriozisht, ndonjëherë nuk e kuptoj humorin e personave të cilët nuk kanë sens as estetik në të menduarën. Ju mungon kreativiteti, lumtoni pak më mirë. Nga pamja saj na lënë të kuptojmë që është e qetë dhe shumë okej me gjendjen e saj. Por duke pas parasysh që është rritur dhe krijuar kjo që është me shumë drama në jetën e saj, sot me çfarë problemi po merret? Çka të inspiroj për këtë pytje? Gjithë këtë betej unë e shof si sportivitet, jam ndër të rala që nuk mohoj se ndoshta ndër një mask jeton një femër e cila tin dhe të mërzitet nga stigmatizmi një shoqëris promashkullore. Mandej, gjithë betej nga bën edhe më të fort, eksperienca ime të regon se jam edhe më e paparashikushme kur jam jashtë komfort zonës dhe për fund i dashur i bërjani ime. Jap një këshill, nuk mundet një femër e cila arin suksese jo normale të pritet të jetë normale. Shumë herë duhet të jesh edhe besnik që me ndurisë të ndë, normal is fucking boring. Pas kësa interviste, një zot e di se kur do tjetë intervista e saj radhës, por pyetit janë të lira për të bërë, e fanzat e uritur presin të informohen lidhur me projektet e saj që do t'i shoqërojnë ata gjatë muajve të ardhshëm. Sinqerisht qaq trolla e të mira, e të lezeqme janë këto intervistat me ty Vlorian, nuk e di në ndërko, edhe me një pompim kështu që e bona pak ma ma madhështor me thonë të projekteve dhe të planeve të mija në të ardhme për jalojna kohës. Meniherë pas intervjistës sonë, këngëtarja u drejtua për tek vetura saj e tipit Range Rover Evoque për të marru rrugën për koncertin e radhës. Sezona për të filloj herët e në fund shtatorit do të përfundaj.